mirëmbrëma dhe përshëndetjet për zemër ta. Të nderuar drejtues të Partisë Demokratike, antarë dhe antarë të këshillit kombëtar të kësaj partie. Fjalën time sot dua ta nis me një falënderim të madh për secilin nga ju. Ky falënderim shkon për ju, për çdo demokratë dhe demokrat, mbështetëse dhe mbështetës të Partisë Demokratike, kudo që ndodhet sonte. Ju falënderoj nga zemra për punën tuaj, për sakrificat tuaja, për qëndresën tuaj, për instinktin tuaj të mpreht kundra të keqes, për guximin e admirueshëm përballë presioneve dhe qartësinë tuaj përballë mashtrimeve. Të gjitha këto atributet tuaja bëjnë që mbledhja e sotme e këtij forumi të ketë një rëndësi të veçantë që nuk ka patur asnjë mbledhje tjetër qysh nga rithemelimi i Partisë Demokratike. Sepse nëse në mbledhjen e fundit të Këshillit Kombëtar ne ende nuk kishim realizuar plotësisht asnjërin nga tre objektivat tonë madhor, sot në këtë mbledhje, apo sot në mblidhemi, pasi dy nga tre objektivat tonë më madhor, për arritje të misionit tonë, ne i kemi përmbushur. Realizimi këtyre dy objektivave bënë që sot Shqipëria të jetë në një realitet të ri, që deri para pak kosh do të ngjante i pamundur. Shkurtimisht do të dedikoj disa fjalë dy objektivave që ne kemi arritur, por s'pari do ta nis duke ju kujtuar edhe një herë rëndësinë, qëllimin e misionit tonë. Të dashur antarë dhe antare të Këshillit Kombëtar, demokratë e demokratë, kudo që jeni. Në mars të vitit 92, kur Partia Demokratike erdhi në pushtet herën e parë, në fjalim në fitores, ju drejtova shqiptarëve me këto fjalë, gëzuar ditën e parë të demokracisë. Ato fjalë sintezojnë më së miri misionin atëhershëm të kësaj partie, sepse ato fjalë apo me atë akt Partia Demokratike ndante epokat për Shqipërinë. Ato fjalë ndan diktaturën ideologjike nga demokracia. Në mënyrë të gjashme, kur Partia Demokratike të fitoj vit në ardhshëm dhe o atheksoj këte, fitoria vit në ardhshëm është në dur tona, ne do fitoj. Pra, kur Partia Demokratike të fitoj vit në ardhshëm, fjalimi fitores do hapet me fjalë, gëzuar ditën e parë të rikthimit demokracisë. Kjo, miqtë e mi, është rëndësia e misionit tonë. Misioni ynë ndan përfundimisht narkoshtetin nga demokracia. Misioni ynë çliron përfundimisht Shqipërinë nga pushtimi më i egër i brendshëm që është bërë këtij vendi. Misioni ynë shpëton Shqipërinë. Dhe ky mision sot është më i prekshëm se kur, sepse si thash, ne tashmë kemi realizuar dy nga tre objektivat madhor që kishim përgjegjësi si forcë kryesore politike opozitare t'i realizonim, t'i përmbushim para Shqipërisë dhe shqiptarëve. Objektivi i parë lidhet me të vërtetën. Të dashur, demokratë dhe demokratë, antarë dhe antarë të Këshillit Kombëtar, për gëzime, për realizimin e objektivit të parë, ekspozimin e të vërtetës dhe mbrojtjen e saj si kur në njërë më parë. Kur kemi nisur i themelimin e Partisë Demokratike,
e vërtetë e Shqipërisë si ishte manipuluar në nivele orwelliane, kombëtare dhe ndërkombëtare, sepse vetë George Orwell ka thënë se niveli final i komandimit është kur partia të detyron të mohosh të vërtetat e syve dhe veshve tu. Edi Rama u thoshte shqiptarëve se Shqipëria është në ditë të saj më të mirë, se kjo është Shqipëria që duam. Cila është Shqipëria që duam? A është Shqipëria që duam vendin e cilin vota kthehet në krim dhe krimi kthehet në votë? Jo, miq. Kjo është Shqipëria armikut të votës lirë, të shqiptarëve, Edi Ramës dhe jo kurrë qytetarëve të saj. A është Shqipëria që duam? Shqipëria arrestimit të liderit opozitës pa prova dhe pa akuza? Jo, miq. Kjo është Shqipëria Edi Ramës, që në traditën e tij atrore të egër do një Shqipëri pa opozit. A është Shqipëria që duam? Shqipëria në cilën tre liderët e partive kryesore opozitare vendosen në përsekutim politik? Jo, miqtë mi, kjo është Shqipëria e një narkodiktatori që ka të merë nga opozita. A është Shqipëria që duam? Shqipëria e 27% të fëmijëve të uritur që nuk sigurojnë dot kafshat në gojës si pas UNICEF-it? Jo, miq, kjo është Shqipëria e Edi Ramës, që shpenzon për udhëtime me avion personal në 2 vite 21 milion euro dhe që blen stolira për oborë në zyrës së ti 4 milion euro. A është Shqipëria që duam? Shqipëria mjekësisë falas, që paguhet me jetën e mira pacientëve me smundje malinj, smundje të tjera, apo që për shkak të mungesës mjeteve të sterilizimit, se i ka marrë korrupsioni, nuk mund të operohen dot. Kjo është Shqipëria e Edi Ramës dhe ogertës së tij, korbës së Covidit të shqiptarëve, që premtoi shëndetësinë falas, por që sot me vjedhjen dhe lukunin, me vjedhjen e ti dhe lukunisë së ti, bën, detyron çdo shqiptar të paguaj nga xhepi 60% të shpenzimeve shtetësore. A është Shqipëria që duam? Kur sot, pas 11 vitesh, edhe pse u vendos hapja de euro ose në parim e negociatave, pasi u shty 4 herë me radhë, përsëri, prej 4 vitesh, ato nuk hapen, sepse Edi Rama ka xhbër dhe xhbën një nga një arritjet e demokracisë dhe ka përqendruar në duart e tij të gjitha pushtetet dhe në aleancë me krimin, drogën, vjedhjen e shqiptarëve ka vendosur në këtë vend diktaturën e egër të bandave narkoshtetit në Shqipëri. A është Shqipëria në ditët e saj më të mira, kur në 8 vite ka humbur 35% të popullsisë saj? Jo, miq, kjo është Shqipëria e Edi Ramës, Çuprilloviçit të shqiptarëve, që urren qenjen, identitetin dhe vetë ekzistencën e kombit shqiptar më shumë se çdo pushtues tjetër në tërë historinë e gjatë të kombit. Nëse para 2 vitesh kishte shqiptar që e besonin se kjo është Shqipëria që duam, sot e vërteta ka plasur sheshit. Sepse nëse para 2 vitesh ishte vetëm Partia Demokratike ajo që tregon të vërtetën, nëse para 2 vitesh ngjante dhe egzageruar slogani ynë Shqipëria në rrezik, sot e vërtetë narkoshtetit tregohet nga mediat më serioze dhe institucionet ndërkombëtare që pagzojnë Shqipërinë si narkoshtet. Rai 3 Bild tregon për Edi Ramën dhe vllahun e tij të përfshirë si të përfshirë në trafik droge. Janë qindra artikuj nga 10 media ndërkombëtare në muaj e fundit.
që kanë bërë këtë punë dhe që për fat të keq, ky do ishte misioni i mediave shqiptare. Sot e vërtetë narkoshteti tregohet nga çdo statistikë ndërkombëtare. Miq, vetëm numrat nuk gënjejnë. UNICEF para pak ditë tregoi se fëmijët shqiptar janë më të rritur se fëmijët e Afrikës, specifikisht 47% e fëmijëve në Shqipëri vuajnë nga uri e moderuar ose e theksuar. Pra jemi disa vende më keq se Ruanda që dolin nga lufta civile, se Çadi dhe shumë vende tjera. Eurostat tregoi se 35% e shqiptarëve kanë ikur nga Shqipëria në 8 vite, ndërkohë që regjistrimi i përgjithshëm apo censusi i Edi Ramës që duhet të publikoj ditën e përfundimit të ti në tetor të vitit që kaloi, u manipulua, falsifikua për 8 muaj, për të fshehur genocidin më të madh të kryer ndaj kombit shqiptar në histori nga pashiqi i Tiranës Edi Rama. 42% është rënja në 10 vite e numrit të maturantëve në Shqipëri dhe këto i thot Ministria e Narkoqeverisë. Eurostati po prap na tregoi se shqiptarët kanë të ardhurat më të ulta në Europë dhe çmimet më të shtrejta. 47% e fëmijëve shqiptar janë të rritur, sepse vetëm qumshti këtë vit kushton në Shqipëri 20.7% më lartë, më shumë se sa mesatarja vendeve të bashkimit evropian me tardha dhe rroga mesatare disa herë më të larta se Shqipëria. Dhe statistikat nga institucionet ndërkombëtare vazhdojnë një çarçaf i tërë. Këto nuk janë shifrat e një vendi në luftë civile, nuk janë statistikat e një kombit pushtuar nga një pushtues barbar. Këto janë të vërtetat e hidhura të Shqipërisë së Edi Ramës. Por sot e vërtetë e narkoshtetit nuk tregohet vetëm nga mediat dhe statistikat e institucioneve më serioze ndërkombëtare. Sot e vërtetë e narkoshtetit tregohet nga vetë Edi Rama dhe bashkëpunëtorët e tij. Ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, bashkëpunëtori më i ngushtë i Edi Ramës, e thot me gojën e tij se Rama kontrollon krimin organizuar, se ai është arkitekti i vjedhjes më të madhe në historinë e Shqipërisë, incineratore famkeq, se ai është gjithashtu arkitekti famzi i narkoshtetit të parë dhe të vetëm në Europë. A nuk e mroi Edi Rama me platformën e tij të ndërtimit narkoshtetit tre ministra, Sajmir Tahirin, Fazi Xhafen, Tualet Ballen, të njohur publikisht si të lidhur këmë xhep me drogën trafikantet, objekt që do tre hetimi të ligjit antimafias. Vetrama e pohoi në dokumentarin e Raj 3 se ka pritur në zyrë bosin e kartelit të Sinaloas. E kuptoni vetë miq, në zyrën e kryeministrit. Atëherë, çfarë mbetet të jetë ky? A nuk mbetet të jetë ky padrino i një vendi? Dhe se, jo vetëm e ka pritur, po i ka dhënë dhe licencën për kazinon, e ka përcjell dur plot bosin e Sinaloas. Edi Rama nuk pranon hetime për 121 udhëtime të tij me avion taksi, me të cilat akuzohet se me valizhe diplomatike ka transportuar sasira kolosale droge dhe narko eurosh. Oborri vertikal i tij stoliset me 4 milion euro të paksesueshme, kjo stoli nga qytetarët, por vetëm narkoshteti dhe narkosit e tij. E pra, e vërteta për Shqipërinë sot ka shpërthyer kudo si vulkan. Por le të jemi sinqert me veten dhe publikun. Gjithë këto të vërteta shumë vite më parë janë denoncuar
nga Sali Berisha dhe Partia Demokratike, janë thënë shumë kohë më parë se çdo medje ndërkombëtare, se çdo statistikë, se çdo i pendur i rinjes mallkuar. Dhe fakti se sot nuk ka një javë pa një vje, pa dal një vjedhje monstruoze, nuk ka një ditë pa një skandal madhor, është merite juaja, është merite Partisë Demokratike, është merite qëndrimit tyre për të vërtetën. Fakt se sot narkoshteti u konfirmuar, fakti se narkoshteti u konfirmuar, është fitorja objektivit ton të parë, fitorja të vërtetës. Sot nuk ka më shqiptar që të besoj se Shqipëria është në drejtim në duhur. Prandaj për këtë arritje, për gëzimet e mia çdo demokrati, ne kemi bërë detyrën tonë. Të dashur demokratë dhe demokrate, objektivi i dytë madhor ishte flamuri i partisë, flamuri i pluralizmit të vërtet politik. Por po aq e rëndësishme sa e vërteta është dhe objektivi i dytë madhor që kemi realizuar, shpëtimi i opozitës shqiptare, konsolidimi i Partisë Demokratike. Të dashur demokratë dhe demokrate, më shumë se çdo gjë tjetër, kjo arritje duhet të jetë një kujtesë, një mësim se çdo gjë mund të arrihet. Më shumë se çdo gjë tjetër, kjo faktohet se ne jemi forcë politike, kjo fakton se ne jemi forcë politike pamposhtur. Më shumë se çdo gjë tjetër, kjo provoj se ne jemi forcë politike e dej përfitore, se flamuri ynë është flamuri fitores. Më shumë se çdo gjë tjetër, kjo duhet të japë forca se cilit prej nesh që betejnë kundër narkoshtetit mos ta bëjnë vetëm me vepra dhe fjalë, por dhe me shpirt dhe sakrifica, sepse kujtoni pak luftën e egër që u bë ndaj nesh nga Edi Rama, që donte një Shqipëri pa opozitë, por dhe miqtë e tij që donin t'ju caktonin kryetarin e partisë në mënyrën më antidemokratike. Donin t'ju mohonin emër dhe flamur me qëllimin e vetëm makabër, asgjësim në pluralizmit në Shqipëri. Kryetari të zgjedhur demokratikisht ju mohua emrin fletë të votimit në një pabarazi ekstreme, me na mohuan financat, komisionerët dhe vetë flamurin. Arrestuan liderin opozitës vetëm e vetëm për antikorupcionin e tij, për dërënsimet e tij të fuqishme të korupcionit dhe vjedhjeve të Edi Ramës, familjes së tij, soj dhe sorollopit, qeverisë së tij, por dhe korupcionin ndërkombëtar. Vetëm e vetëm se guxonte të thoshte atë të vërtetë për të cilën fola pak më parë. Mediat e vendit, gjykatat e kontrolluara, me pamshirshmëri hodhen benzin për përçarjen dhe kontrolin e demokratëve, por në fund ne fituam dhe këtë betejë të dashur miq. Së pari ne u bashkuam duke ja hedhur në erë gjithë investimet e Edi Ramës për përçarjen e opozitës. Ne u bashkuam duke shndruar çdo vështërsi që kaluam në një rikrim të vetes sonë, në një rikrim kulam pas gjithë ato të meta që në vitin 2013 na quën në opozit, në një rikrim ku përqafuam atë cilësi demokratike që në vitin 2025 do t'a rikthejmë në pushtet. Sepse mos harroni, këto vështërsi që kaluam ishin të mundimshme, ishin të dhimshme, por ato prodhuan bashkimin në diversitet, duke sjellur kështu një parti të mendimit të lirë, që kur nuk ka qenë më demokratike se sot, kur nuk ka qenë më kalitur dhe më përgatitur për fitore se sot, kur nuk ka qenë më në këmbë dhe e gatshme se sot, duke bërë kështu që gjithë vështërsitë e kaluara të ishin një sfidë për rithemelimin tonë.
por sigurisht bashkimi nuk është gjithçka. Ky bashkim do shndrohet në forcë dhe energjinë fitores tonë, vetëm kur secili nga ne të realizoj se ky është një bashkim betejë, në të cilën çdo njeri, secili, duhet të përsëris me vete 100 herë në ditë vargun e himnit të flamurit nga lufta veç sa i largohet, kur secili nga ne të betohet se është i gatshëm për çdo sakrificë për të shpëtuar kombin që pas mira vitesh është vendosur nga Edi Rama, Çubrilloviçi shqiptar, pa alternativës së kombshme të qenjes ose mos qenjes së ti, kur se cili nga ne, duke ruajtur lirit e ti, dignitetin, dhe duke shpreh mendimet, nuk harron për asnjë çast se keqja e këtij vendi nuk është ai që ke në krah dhe të kritikon, por është Edi Rama, burimi të gjitha të këqijave, nga i cili duhet të shpëtoj Shqipëria. E finalizuam përfundimisht objektiv në shpëtimit të opozitës, 11 qershorin historik që shpëtuam flamurin e Partisë Demokratike. Saher u hodh nga Edi Rama, teze e krimit të një partije të re, saher kaluam edhe ne vetë, me të drejt, në dyshimin se ndofta, duhet të regjistroheshim me një emër dhe flamur të ri, por kujtoni pak, sa e pa mundur në gjante, këthimi flamurit ton një muaj me parë. Mos harroni kur këte, sepse dhe beteja jonë arshme, është objektivi jonë i tretë dhe i fundit, mund të duket i pa mundur në këte rast, dhe do përpiqem me të njëjtin agresivitet, jo të shtremrojmë të objektiv të tretë, ashtu si që do përpiqen me të njëjtin agresivitet të ju shtremrojnë këtë objektiv të tretë, ashtu si që përpoqen të ju shtremronin dhe besimin tek flamuri, por sa herë keni dyshime, sa herë ndjeni se bëni viktimë me frazë imaginare e pamundur, kujtoni flamurin e Partisë Demokratike, dhe në këte flamurë, kujtoni se ne mund të realizojmë të pamunduren, kështu që tani për ta mbyllur, duhet thamë dy fjalë dhe për objektivin e tretë, objektivin ton të fundit dhe përgjegjësinë vetme që ne kemi si forcë kryesore opozitare, tashmë e bashkuar dhe e konsoliduar, tashmë në këmbë, me forcë se kur, të dashur demokratë e demokratë, fitoria është objektivi i tretë dhe përfundimtar, për realizimin e misionit tonë. Demokrat, keni sakrifikuar, jeni raskapitur, jeni përsekutur, jeni përçmur 11 vite me radhë në mënyrën më të merituar. Kur nuk e ka merituar një forcë politike pushtetin më shumë se sot Partia Demokratike? Kur nuk ka patur Shqipëria më shumë nevojë për rotacionin politik që ne duhet i sjellim? E vërteta ka dalë sheshit, objektivi par u krye, opozita dhe flamurin e shpëtuam, objektivi dytë u krye, asgjë në botë nuk ka ndalë ne sot të arrim objektivin e tretë, fitoren e Partisë Demokratike, nuk ka më justifikime, nuk ka më përçarje, vull të vjedhur, konflikte midis nesh, a do vazhdojnë të na luftojnë? Sigurisht që po, edhe me ashpër, por mos harroni, fitoren, ja u kemi borç të gjithë demokratëve që qëndruan për flamur, ja u kemi borç 700.000 shqiptarëve që nuk votuan narkoshtetin, fitoren ja u kemi borç 100.000 shqiptarëve që vuajtën në 11 vite nga vota e vjedhur e Edi Ramës, fitoren ja u kemi borxh 47% të fëmijëve shqiptar që vuajnë për kafshat në gojës, fitoren ja u kemi borxh mira dhe mira të smurve të këti vendi, qytetarë që humben jetën nga korrupsioni vertikal, fitoren ja u kemi borxh atyre 42% të rive që nuk mbyllin maturën, fitoren ja u kemi borxh të parve tanë,
në betejnë u i bardhës Skënderbeu fitoj betejnë me vetën 8.000 ushtarë kuna 80.000 osmanlive të prendorisë më të fuqishme të kohës. Në dhjetor të vitit 90, në betej për balë tiranisë më të egër, kështë qëndruan vetëm disa mira studentë, për pak saj trashgimie të shkëlqyrë që ne trashgojmë. Kush jemi ne që mund themi se sot fitorja është e pamundur? Jo, ne nuk jemi disa mira, nuk jemi 8.000, ne jemi qindra mira dhe ne do të arrijmë misionin tonë. Ne s'kemi ushtrinë e prendërisë më të fuqishme të kohës. Ne nuk kemi përballë ushtrinë e prendërisë më të fuqishme të kohës, as diktaturën më të egër të Europës. Kemi përballë narkoshtetin më të kalbur të Europës dhe të botës të Tiranës. Prandaj, dy detyra kanë mbetur për realizimin e fitores dhe secili nga ju duhet djecishoj për pjekit e ti me pasionin më të madhë. Detyra e parë është uniteti. E demokratëve janë të bashkuar, por edhe atë 1% që ka mbetur është meritën në detyrimin tonë të bëjmë çdo përpjekje në mënyrë që dhe ata të vinë në shtëpinë e tyre. Dhe jo vetëm si numër, por të bëjmë që ata të ndjehen një lloj si ne, të bëjmë zërin e tyre të ndigjohet, të japim vlerë të barabartë secilit në familjen tonë. Po uniteti duhet të shtrihet edhe për te i Partisë Demokratike. Koha ka ardhur të konsolidojmë frontin më të gjerë opozitar që ka njohur Shqipëria për shpëtimin e Shqipërisë. Me shembullin që vendosëm ne si Parti Demokratike të bashkimit në diversitet, tani është koha të bashkojmë në diversitet frontin opozitar të shpëtimit të Shqipërisë. Ka individë sot, parti të vjetra dhe të reja, që janë kundërshtar të Partisë Demokratike, liderit e saj, dhe do vazhdojnë të jenë dhe nesër, por ndonë se kundërshtar në platforma, ne duhet jemi aleat kundra të keqes, sepse vota e lirë duhet bashkojnë çdo forcë politike opozitare që i beson lirisë dhe pluralizmit politik, sepse uria e fëmijëve shqiptar është alarm rrënqec dhe se çdo diferend që kanë partitë opozitare duhet të ngrihen mbi to për të ftuar të keqen e madhe të saj, sepse shpopullimi i Shqipërisë është sirena lëmëritse që duhet të shuoj çdo mos pajtim midis partive opozitare. Prandaj të jesh opozitar sot do të thotë të jesh kundër narkoshtetit të Edi Ramës në çdo drejtim. Por cili do që është opozitar, na pëlqen ne apo jo, ne jemi detyruar të bashkohemi me te për të zhvilluar Edi Ramën. Prandaj unitetin diversitet, unitetin pluralitet është detyra jonë e ardhshme. Detyra jonë e dytë është përgatitja e kushteve për zgjedhje të lira, specifikisht qeveri teknike që të çojnë vendin në zgjedhje të barabarta, prandaj harta drejt fitores është shtruar para nesh. Fjalën e pamundur duhet ta fshini, ta zgarravisni nga fjalori mundësive, sepse e provuam tashmë që për Partinë Demokratike kjo fjalë nuk ekziston. Letjet 11 korriku, dita e konkretizimit të një realiteti të ri, të një realiteti në cilin shqiptar kudo që janë të shohin uraganin e shpresës tyre, uraganin e besimit tyre, uraganin e fitores tyre. Miqtë e mi, unitet, qeveri teknike, reformë zgjedhore me rikthimin
e paketës së 5 qershorit të vitit 2020, votimi emigracionit dhe diasporës, zgjedhjet lira, ky është objektivi unitet të cilin duhet ta përmbushim me çdo çmim dhe unë kam bidin më thell se do t'jemi në lartësin e guximit, në lartësin epike të trimërisë së shqiptarve. Të kryejm gjatë këtyre muajve këto detyra dhe me kokën lartë të urojmë shqiptarët në zgjedhjet e 25 e vitit 2025 në ditën e parë fitores gëzuar rikthimin e demokracisë. Rroft Partia Demokratike, rroft çdo opozitar që do luftoj krahënisht për shpëtimin e Shqipërisë, rroft Shqipëria. Faleminderit.